Gjithçka jam dhe jam bërë, ja dedikoj nënës time. Kështu u shpreh lideri i opozitës Edi Rama gjatë një aktiviteti të posaçëm të organizuar nga Partia Socialiste për ditën ndërkombëtare të nënës. Duke ju drejtuar me ngrohtësi e respekt nënës së tij, Rama u shpreh se çdo vlerë të marrë prej saj do e vërë në shërbim të vendit. Mam, un duhet të them që pa ju, pa ty, tek juja më rëmbeu për një moment imazhi yt me gjysmën tënde më të mirë që sot nuk jeton më. Un nuk jam asgjë. Ti më bëre, ti më ushqeve, ti më rrite duke më veshur, duke më çuar në shkollë, duke më qëndruar pranë, duke u kujdesur për mua, duke vënë veten tënde gjithmonë në dispozicionin tim dhe veten time gjithmonë për pare vetes tënde. Po, duhet të të falenderoj shumë për fjalët e bukura që the në adresën time. Unë e di gjithkohon që kam qenë një pikë referimi për ty, por e thënë kështu publikisht, më ke emocionuar shumë. Të duash. Kryetari i Partisë Socialiste i gjatë fjalës së tij ka premtuar se kur forca që ai drejton të vinë në pushtet, familjet e kundërshtarve nuk do të bëhen pjesë e luftës politike. Ne në kryet punëve të vendit do kemi parasysh nënat, do kemi parasysh se familjet e kundërshtarve tanë, nënat e tyre në radhë parë, nuk meritojnë të bëhen pjesë e luftës politike. Nuk meritojnë të lëndohen për shkak të angazhimit të fëmijëve të tyre. Në këtë aktivitet u treguan edhe eksperjenca të tjera me nënat e deputetëve të Partisë Socialiste. Dita e nënës njihet në të gjithë botën si një festë në nderim të saj dhe ndikimin që ka ajo në shoqëri. Mendimin sepse ajo është një grua shumë e ashpër, nuk i ka qejf shumë këto formalitetet,